mësoj sodën e bikarbonit. Më natyrale. Është më natyrale në të njëjtën kohë e ka të njëjtin efekt. Përbërësit e thot i bënëm bashk, i lojmë anash edhe i marim përbërësit e lëngshëm, ku i pari është kungulli. Kemi më folë herën e kalume për kungullin, do me thonë është një ushqim i cili e karakterizon verën, për recekë i përshkak se une këtë recetë e kom postu në rjetët e mija sociali dhe kom marë jashtëzakonisht shumë komente për mënyrën se qysh i themi. Edhe e kuptoj që ka dallim kungulli prej kungullit të misirit në shije, në përdorimin. Do me thonë, për me qartësu, kjo është kungull misiri, është kungull ose për ndryshe që disa njerëz i thonë hotin, ose ka format të ndryshme që i thonë në treva të ndryshme. Pra, në rjetët sociale, debati që shëquim, cili loj kungullit është? Kjo nuk është kungull, kjo është bidem, kjo nuk është kungull, mirë po me atë sa e dione, kjo është fjalla shqip, është kungull i misirit, pra ndaj për këtë arsye e kom përdorë si fjallë, po e kom kuptu që shumë njerëz e njohin ndryshe. E njohin vetë si vidim. Me atë që e kom kuptu, kungull i ma shumë përdorët në pite, sësa në përgaditje dhe konsumim të përdet shumë që është na zakonisht e konsumuaj. Me gjitha të dyat, i kam vlerë atë ushqyse shumë të ngjajshme, dhe me thonë edhe kungulli i misirit, kanë sasi lartë, vitaminës A, e kemi diskutu këto, dhe me thonë njënë, është një prej përbërzve me sasin matë lartë të vitaminës A, pra ndaj përshkakt beta-karotenit, është e ngjyra e verë që shohim që e pikrësht këtë beta-karotenin, që e karakterizon, mu i thëmë, beta-karotenin. Ups, në opreshtë palitje. Edhe vitaminën A, edhe ajo që ka bona është që shtova një vest, ashtë varsisht se sa dojmë me bo muffins, unë këtë masë e kom për 6 muffins, i shtova rrët gjysë më gote kungull tërzier, një vest, qumshtin një ashtu me? Qumshtin gjysë më gote qumsht, edhe ma pak se gjysë më gote sheqer të kaft. Tash kjo më varët edhe prej sa, unë e përgatit i kungullim me shumë pak sheqer ose pa sheqer, kështu që më varësisht se sa deli jam bëll kungulli dhe sa nga pëllqen shia, mundemi me ishtu ekstra sheqer, mirë po kjo mas për mendimin tim është shumë e mjaftushme. Ishtova dhe pak vaj. Gjëndi kurët tri lukë vaj. Vaj lule dili? Vaj mundet me qenë qfar do loj vaj, është mirë me qenë vaj që nuk ka shumë shie, shpeshare ishtoj vaj kokosi, ose vaj lule dili, ose vaj misri. Vaj ulliri, ose ju? Bon edhe vaj ulliri, po vaj ulliri të din që e ka shie pak ma potente, kështu që mundet me jep një shie që ndoshta edhe nuk na duket shumë me pranushme. I bojmë bashkë përbërësit e ëmbël, bashkë me përbërësit e thotë, edhe thjeshtë buhët si një loj brumi, të cilën kemi me shtu në këllëfat e mafinsave, që i kom këtu. Edhe ajo që ka shumë e mirë, është që nuk merë shumë gjatë në upjekë, du më thonë, dikpu 15-20 minuta, është e mirë. Që i kemi në fura, po, vale, i kesh të nxeri, se po më duke që jenë bo, po i nxeri unë, ti demonstrojmë këto cilat i kemi në furë, pas taj për me i fut tjerat. Ja, me njëherë, këto janë gati, vala gjithmonë kujdeset që me në pru. O kure di që nuk ome qenë për shumë gjatë. Një verzion të gatshëm që mos me pritë. Edhe thjesht po i furë. Furë po i dojmë për ma vunë. Ato i konsumojmë ma vunë, këto i kemi të gatshme, ja po i shohim, nuk kanë dalim se nuk kanë milë të thjesht, janë fryër plëtsisht edhe kanë formën. Po, pa pikë problemi edhe me të vëtet e kanë një shie shumë të mirë, kanë formën e njëjtë, fryhëm prej sodës bikarbone realisht, edhe kanë pikrisht atë shien që po e përmendi shien e vjeshtës, kungull, përzirje me kanil, edhe përveç kësaj, janë të mbushura me për plët lira ushqyse, që ka është te për me ranci, fibra prej tërshërës, prej kungullit, e kemi vitaminën A, edhe normalisht nuk kanë sasi shumë plët sheqerit, kjo është e që ka duhem gjithë mund kur buhem mbëlsira ose keka në shtëpetët le ndështë edhe i konsumojmë si snack në mes të shujtave, është gjithmu një qëllim që e evnojmë mës me pas shumë sheqer në mënyrë që me dalu pak për këtyre mbëlsirave klasike që mundeme me i bli në treng. Një në dit mjaftu shumë për mës me marë shumë kalori, apo kemi? Një derin dy mundet me qenë shumë e mjaftu shumë, e thash varsësht me qka konsumojmë, mund po të regoj drejt për mu shumë mirë e zëvencon një muffin i til një snack, një ose dy muffin stil një snack, që më bën gupën për diku një orë, dy derin shujtën e radhës, edhe po e shëqëroj me kafe ose me qaj.
Ama ta manë është ko pas dite e për një kafe ose një qaj, që ku e kemi po, një ide shumë të mirë dhe po amë sa shpejt. Shumë shpejt, shumë gjatë. Sa ku i ke lonë në furë, veç ato së pyta. 15 deri 20 minuta. I për cilim. Po, në 200 gradë, po, po prapë nuk është shumë e gjatë, se për shambull banana bra.